Gjirokastra ka njohur vitet e fundit një rritje të konsiderueshme nga vitin vit të numrit të turistëve. Po shikoja këto ditë dhe qershori është i gjithë i prenotuar në Gjirokastër për shkak të aktiviteteve që zhvillohen aty, por më tepër detaje nga Gjirokastra do të na jap gazetari jon Blerim Kore, i cili ndodhet aktualisht në kalanin e Gjirokastrës dhe do të na tregojë se çfarë po ndodh me turizmin në Gjirokastër. Blerim, të përshëndes. A ka nisur të popullohet Gjirokastra dhe a ka nisur të vinë turistët apo nuk kanë munguar gjatë gjithë dimrit turistët në Gjirokastër? Shëndetje nga Gjirokastra, ashtu si që e theksuat dhe juve dhe kemi transmituar informacionet e vazhdueshme, turistët për gjatë gjithë periudës të dimrit nuk kanë munguar në Gjirokastër, kuptohet jo me fluksin e verës, me gjithë ato në këtë fillim pranverë, në këto javë të pranverës, bërejmë një rritje të ndjeshme të fluksit të turistëve dhe fluksit të vizitorëve vendas dhe të huaj në Gjirokastër. Unë prej disa minutash ndodhem në kalane e Gjirokastrës, ku me gjithë se janë orët e para të mëngjesit, sërish është e populluar nga turistë si nga qytetet e ndryshme të Shqipërisë, ashtu edhe turistë të huaj. Pra, Gjirokastra në këtë fillim pranvere po një rritje të fluksit të turistëve. Në qoftë se do flasim për statistika, janë rreth 12.000 turistë vendase të huaj, të cilët prej fillimit të janarit deri ditën e sotme kanë vizituar Kalane Argjiros, ndërkohë që numri turistëve në territorin e bashkisë së Gjirokastrës, pa duke përfshirë qytetin dhe fshatrat, llogaritet në rreth 20.000 turistë. Pra, janë sinjale shumë të mira për një sezon të suksesshëm turistik. Ashtu si që theksua dhe juve që strukturat akomoduse, unë kam bashkëpiseduar me to vazhdimisht me biznesin lokal, muaj qershor është i gjithë i prenotuar qoftë edhe për shkak të festivalit folklorik kombëtar. Pra, Kalaja e Gjirokastrës gjatë muaj qershor do popullohet nga festivali folklorik kombëtar, një event bar kombëtar i cili do mbledhi grupe të ndryshme, asamble popullore, duke ndikuar ndjeshëm edhe në rritjen e turizmit. Pra, si që e shikoni pas meje, Kalaja Argjiros është e populluar, në sfond ndodhet skena e festivalit folklorik kombëtar, e ideuar nga Ilia Gjokaxhi, ndërkohë që më tej është Sehati i Gurt, një prej simboleve të kalas së Gjirokastrës, së qytetit të Gjirokastrës, me bedenat e gurta, me muret historike, pra turistët vendas dhe të huaj kanë çfarë të shikojnë në këtë monument, në këto vlera të trashëgimisë kulturore. Po krahas kalas së Gjirokastrës, krahas kalas Argjiros, Gjirokastra ofron një sër monumentesh, një sër vlerash natyrore. Kemi parasysh këtu pazarin karakteristik, banesën e Skëndulajve, banesën e Zekatëve, një sër banesash karakteristike. Kemi parasysh në rrethin e qytetin antik të Antigones. Pa tjetër, ajo përfshihet në muzet, pra janë dy muze mjaft të njohur, është Muzeu Etnografik dhe Shtëpia Kadare, për të cilën ne kemi transmetuar kronikat e vazhdueshme. Pra, Gjirokastra po e kthen turizmin jo vetëm në rang vizitueshmërie, po tashmë ky turizëm po përkthehet edhe në vlera monetare. Fal financimeve të ndryshme, duke përfshirë dhe ato të biznesit lokale dhe të banorëve, biznesi po e kthen këtë fluks turistësh në vlera monetare. Pra, gjithmonë më tepër po rritet interesi për të investuar në sektorin e turizmit në mënyrë që banorët të përfitojnë të ardhurat financiare. Aktualisht në banesa, në zonën karakteristike të qytetit, po vjen rritja numri investitorve të cilit investojnë për hapjen e strukturave akomoduse, lokale shërbimi, po për të evidentuar është dëshira e banorve për të investuar në sektorin e turizmit, pra për turizmin familjar ku po investohet gjithmonë më tepër. Ma dje unë aktualisht mund të intervistoj disa vizitorë që... Nëse e ketë mundur, po. Mund të marim një intervistë të shkurtër? Po, afroheni? Ja, pak më këtu që duke me dhe në kamera. Pra, është era e parë që vini në Gjirokastër? Jo, unë kam marrë me herë tjera në Gjirokastër. Po? Sot i familjarisht, po shikim që ka disë ndryshime për mirë, dhe po knazemi, po kalim mirë. Po, mendoni që gjithmonë e më tepër po takoni më shumë turist në Gjirokastër? Po. Si dhe më shkuar dhe mrama dhe të ksheshi, ishe plot makine, autobuse që ishe në turist. Ju faleminderit. Është kënaqësia që erdhëm. Po mund të qëndroni këtu? Po, është kënaqësia që erdhëm me vizituar. Po, Gjirokastër. Po, ka bërë shumë ndryshime. Kënaqësia e madhe që erdhëm me. Nga cili qytet vin zotërinë të Blerim? Dhe po shohim. Po kënaqem. Po prej nga vini, prej nga vini? Nga Kruja. Po. Se që ne kemi edhe këtë kalan tonë atë. Po. Dhe se në bëhë të apë. Kënaqësi po dhe kjo është e mundur. Çfarë kanë vizituar deri tani në Gjirokastër, Blerim, nëse mund të pyesësh? Po. Ja, patjetër, po marr edhe një turist tjetër. Mund të vini zotëri? Besoj e zgjata pak, po shkon. Jo, s'ka gjë, s'ka gjë, është vazhdo. Ja, qëndrojmë pak këtu. Qëndrojmë pak më në sfond, po. Afrohemi. Po, prej nga vini? Vini në Tiranë. Po.
Dhe në programin tim të javës më vjen të bëj një ditë jam vetëm pasuar një ditë në kalam të gjokave. Pas më jemi në një fantastike. Nga krenarit turistike, historike. Po përveç Kështjellës, çfarë keni vizituar tjetër tu në Gjirokastër? Çfarë ju ka tërhequr vëmendjen? Po, në fakt ça bie në sy është pjesa arkitektura e jashtëzakonshme. Pazari i Rijes me gjendje vepër. Shumë e dakë. Që je shton vlerat të të tjetër. Atu duket puna e mjeshtrave. Po bire dhe për edhe në gjitha përruar grupu në Sije. Duket dora mjeshtrave që parë që kanë ndërtuar ato muna, ato kaldrama. Dhe mi gjitha kanë hapur biznese të bukura, të mirë. Në zonën të botës gjena aty kuare gjena që artikuj të përluar nga artizanatët. Falemderit. Dhe për kutina, për gjena, për knaqe. Falemderit. A mund të intervistoj dhe një turist të huaj? Po dëgjoj që po flitet shumë italisht aty, Blerim. Jo, janë italian ata. Po, ja po e marë. Blerim, dëgjo, Blerim mjafton, mjafton Blerim se e kuptuam idenë. Italiano. E më tha to lejtë. Ja, erdi zonja në qose mundeni. Ciao. Qual è la sua opinione per la visita qui in Girocastro? No, molto bello, molto imponente come castello. Sì, il castello è veramente bello. Pensavo che fosse piccolino, invece c'è tante cose da vedere. Molto bello. Të falenderoj të na fërë të falenderoj për këta atmosferë të bukur që na përsodhe nga kalaj Gjirokastrës, por ti nisë të tregojë diçka që jo vetëm në Gjirokastrë në qytet, por edhe në rethina të Gjirokastrës, në Libohov, në Labov, të Lisheni Viroj, të Parku i Viroj që është ndërtuar, ka një fluks të shtuar turistësh. Cilat janë disa nga atrakcionet turistike që janë rreth qytetit të Gjirokastrës dhe çfarë mund të bëjë një turist, çfarë ofron jo vetëm qyteti, por edhe rrethinat e Gjirokastrës për një turist që do të kalojë fundjavën aty. Patjetër, Gjirokastra edhe në rrethina ofron destinacione mjaft të këndshme dhe të rrejse. Kemi parasysh këtu zonën e lungjërisë me vlerat e agroturizmit, me peizazhin natyror, kemi parasysh parkun arkeologjik të Antigones, pra Antigonen antike, e cila është një tashmë është një destinacion i rëndësishëm historik. Kemi parasysh vlerat e agroturizmit në zonën e Picarit, në zonën e Odrijes, pra në Labovnë e Zhapësh, parasysh që është theksua dhe juve krahas bashkisë Gjirokastrës. Kemi vlerat natyrore në zonën e Libohovës, në zonën e Labovës të Kryqit, kishën e famshme të Labovës të Kryqit, kalan e Libohovës, pra janë një sër vlera që turisti mund t'i vizitoj, pra kemi një turizm të integruar, nuk kemi vetëm turizm monumentesh, pra vizitori vjen në qytetin e Gurt, viziton kalan, pazarin, vetëm muzeumet. Ka mundësi që në këto rrethina të ketë dhe atrakcionet të tjera, pra guida turistike pasurohet ndjeshëm. Betëm ajo që farë do thoshim për këtë sezon është e domosdoshme fuqia punëtore. Unë kam bashkëpiseduar me bizneset lokale, është e domosdoshme fuqia punëtore. Aktualisht me kapacitetet që ka Gjirokastra për fuqin punëtore nuk mund të apërbaloj këtë fluks turistës. Kemi parasysh është e nevojshme guida turistike, janë të nevojshme personeli shërbimit, personeli hotelier. Gjatë vitit të kaluar Gjirokastra o vizituan nga rreth 200.000 turist vendas e të huaj. Pritet që edhe këtë vit spaku synimi është që të vizitohet nga 250.000 dhe qofë një numër në rritje, dhe nevojshme është sektori punësimit, pra i nevojshme është fuqia punëtore. Nuk e di si do të zgjidhet kjo gjë për Gjirokastrën, mund të vijnë punëtor të huaj, por është e domosdoshme fuqia punëtore. Aktualisht në qytet dhe në rrethina numërohen rreth 1.000 vende pune të lira në sektorët e turizmit dhe në sektorët e agroturizmit. Pra Gjirokastra ka nevojë për krah pune, të cilin mund ta përkthej për njerëz të specializuar në turizëm, të cilin mund ta përkthej në tabela financiare për punësimin e tyre. Është qartë. Mirë, Blerim, falenderoj shumë për atmosferën që na përcolle nga kalaja e Gjirokastrës.